nderuar zonjë. Ishte treta seancë që të ndodhë e njëjta gjë. Nuk e di ishe sot e dëgjove për gjërimin e kryeministrit, për gra që duhen respektuar, për shumicën e grave deputete, për shumicën e grave në parlament, për juve personalisht. Drejtohet tek ju. Ai ka dhënë mundësin, si ka dhënë askujt më parë, që juve t'jeni e drejtë, që t'jeni në respekt të rregullores. Dhe çfarë do të thotë? Do të thotë që minimalisht, të ruani ato që janë të drejtat të paticës. Nuk po duam se e di që nuk e bën me zemër, por të paktën respekto rregulloren. Dhe rregulloria është fare e qartë. Po të kujtoj dje, pas është bërë publike, çfarë debati patëm ne dje në konferencë. Pikërisht faktin që do duhet të ishim bërë gati të gjithë deputetët, se shqiptar nuk e di asnjëri, asnjëri nuk e di se çfarë ka programi qeveritar. Na bie barra ne, deputetëve, të opozitës në këtë rast, sepse ju as nuk e vrisni mendjen për këtë çështje, t'ua bëjmë transparente. Ju kërkuam madje kohën e durë për t'u përgatitur. Ditën e hënë, siç rregulloria e kërkon. Ju dhanë dhe mundësinë për ta bërë ditën e premtë. Juve këngullët, se është caktuar seanca e parë në marrëveshje të kryeministrit me kryetarin e kuvendit, po bukuri. Cila është arsyeja? Për të rregulluar agjendën e kryeministrit. Në mënyrë që kryeministri të jetë prezent seancën e parë më të rëndësishme, jo vetëm para parlamentit, para qytetarve. Patëm durimin sot, do të dëgjonim broçkulla nga mëngjesi deri në darkë. Tani, është çështje, u a them seriozisht, e mënyrës se si ju do të vazhdoni të drejtoni këtë parlament. Ne kemi të gjithë dëshirën, po të doni ju, për të vendosur rregullat në këtë parlament, garantes cilës jeni juve. Është e treta seancë që bëni të njëjtën gjë. Po ju vendos një grua, po ju vendos kryeministri, po ju vendos në sikletë. Pa arsye. Ndërkohë që thoni që do vi. Po pra, këtë kërkojmë ne. Jo për tek, për detyrim kushtetus, ligjor, moral, ndaj atyre që na ndjekin. Peng e ka marr ai. Jo ne jemi këtu. Peng e ka marr ai për një punë më të rëndësishme. Çfarë është puna më e rëndësishme? Se sa ti je këtu. E tu përgjigjesh atyre propozimeve që ke bërë. Nuk është butoni që ti jep autoritetin, nuk është. Hiqe këtë. Nuk do ta fitosh asnjëherë. Mbaroi koha për procedurë, zoti Ali Bej, në nderim të rregullores. Mbaroi koha, rregulloria. Po të lutem, mbaroi koha, respektojmë rregullat e punës. Uluni, zoti Ali Bej. Të lutem, mbaroi koha për procedurë. E thatë çfarë kishit për të thënë, ju lutem, vijoj me seancën. Ju lutem, zoti nën kryetari parlamentit, zbatojmë rregulloren, mbaroi koha juaj e diskutimit për procedurë. Ju lutem se mbajtët një fjalim për rregullat e punës.
ti respektojmë rregullat e punës, mbaroj koha e fjalës suaj për procedurë, e kërkuat fjalën para Zotit Arben Ametaj, e morët, përfunduat kohën tuaj që ju një rregulloria, tash vijojmë punën. Nuk ka asnjë moment të vështirë për pos vendosmërisë për të ecur dhe për të vijuar debatin konform rregullave që përcakton rregulloria e parlamentit. Zotja Alibea, jo të rejqë vëmëndje, në një 64 regulore, s'keni blokuar fortoren. Jo, nuk kam asë një siklet, sikleti është për të vijuar punën, në respekt të gjithë kolegve, mos u lodhë. Zoti Alibeaj, e njini mirë regulorën edhe nenin 64. Ju të rejqë vërejtjen për blokimin e foltores.